Është bërë e disata interpelancë që Edi Rama vazhdon të mos jetë në këtë seancë, në këtë sallë, pavarësisht kërkesave për interpelanca. Besoj se duhet t'i kujtoni Kryeministrit që çështja e interpelancave nuk është çështje qejfi, por ai ka detyrimin të paraqitet këtu. Gjithsesi, të nderuar kolegë deputetë, po patët mundësi të na dëgjoni, mos bëni zhurmë. Sot nuk kemi përpara... Ju lutem, mbani qetësi të dëgjojmë kolegun, ju lutem! Çështja për të cilën e kemi thirrur Kryeministrin, bëhet fjalë për Smart City-n, i cili nuk është një projekt i zakonshëm infrastrukture teknologjike. Nuk po diskutojmë thjesht instalimin e disa kamerave apo modernizimin e instrumenteve të sigurisë publike. Sot po trajtojmë një projekt që prek në mënyrë të drejtpërdrejtë arkitekturën e lirive civile, sigurinë kombëtare, sovranitetin digjital të Republikës së Shqipërisë dhe integritetin e përdorimit të financave publike. Pikërisht për këtë arsye, mungesa e Kryeministrit në këtë sallë është politikisht e pajustifikueshme dhe institucionalisht alarmante, sepse kur një qeveri ndërmerr ndërtimin e sistemit më të madh të mbikëqyrjes teknologjike në historinë e vendit, kur ky projekt financohet me 118,5 milionë dollarë borxh publik, kur kontrata lidhet pa garë dhe pa tender ndërkombëtar, kur kostoja dyfishohet brenda pak muajsh pa asnjë argument teknik bindës dhe kur mbi ta rëndojnë dyshime serioze për ndikim të personave nën hetim penal, atëherë Kryeministri ka detyrimin kushtetues, moral dhe politik të vijë përpara Kuvendit dhe të japë llogari. Të nderuar kolegë, është e rëndësishme që qytetarët shqiptarë ta kuptojnë natyrën reale të këtij projekti. Sipas dokumentacionit zyrtar të paraqitur nga qeveria, projekti Smart City parashikon instalimin e mbi 2200 kamerave ANPR për identifikimin automatik të targave, mbi 2600 kamerave PTZ me kapacitete të avancuara inteligjence artificiale dhe ndjekje dinamike, rreth 3800 kamerave trupore për Policinë e Shtetit, radarëve inteligjentë, sensorëve akustikë dhe krijimin e një infrastrukture të centralizuar monitorimi në 20 qytetet kryesore të Republikës. Pra, kemi të bëjmë me krijimin e një ekosistemi të integruar survejimi, i cili mbledh, përpunon dhe analizon në kohë reale të dhëna mbi lëvizjet, sjelljen dhe aktivitetin e qytetarëve shqiptarë. Kjo nuk është thjesht teknologji sigurie, kjo është arkitekturë e mbikëqyrjes masive. Kamerat ANPR regjistrojnë itinerarin dhe lëvizjet e automjeteve në kohë reale. Kamerat PTZ, të pajisura me sisteme inteligjence artificiale, kanë kapacitete për ndjekje automatike, analizë sjelljeje dhe profilizim vizual. Kamerat trupore krijojnë databaza të vazhdueshme audiovizive mbi ndërveprimin mes qytetarëve dhe organeve të rendit.